Dalojmë tek episodi i fundit. 6 nga 7 deputet Partisë Demokratike vendosën t'i përjashtonin pas ngjarjeve të dhjeshme. Por tensionet e pamshë vijuan dhe me sa duket kjo do të jetë aksioni opozitës ose më saktë kjo është formula që e kanë zgjedhur duke pretenduar se çdo mjet tjetër demokratik ose instrument formal që do të mund përdornin është ezauruar dhe është e pamundur të luftohet me ju, si soi pretendojnë ata. A ju shqetëson kjo klimë? Kjo situatë në koridore, në institucione, në sallën e parlamentit? Ju e tha drejt, në fakt, që çdo normë demokratike është e kaluar. Pra, ajo që ndodhi sot tash nuk është pjesë e jetës parlamentare, ose nuk duhet të jetë pjesë e jetës parlamentare. Për atë që bën, e dinin shumë mirë që do merrnin dënim, erdhën nga një dënim, morën një dënim tjetër, do vinë pas 10 ditësh, po të bëjmë po të njëjtën gjë, do marrin dënim tjetër prap 10 ditor. Askush nuk e heq mandatin në rast se ngelen deri këtu, por në rast se pastaj ka, nuk e, kemi pasur raste ku janë edhe penalizuar deputet për goditje fizike në sall apo për përplasje fizike në sall. Kështu le të themi penalizuar nga ligji, jo më nga rregulloria e parlamentit, por le të themi që deri këtu nuk kemi se të shkojmë të ligji, le të jemi të rregulloria e parlamentit. Po, për të mbetur tek rregulloria, nëse do të jetë kësaj aksion dëshkim. A besoni se rëzgjidhja është eficiente? Aksion dëshkim, llafi aksion është llafi madh shumë fakt, edhe nuk më duket sigurisht një aksion. Nuk e shihni në proporcion me atë që po bën opozita. Po jo, nuk është aksion, tani çka aksioni është, vish të heqësh kartën kur tjetri po flet. Se dakord të thash, bëjmë protestë, bllokon foltoren, kërkon të kujdion të mos lejosh që të zhvendoset, po jo të shkosh të prekësh deputet me dorë të marrësh kartën. Çfarë janë ata që vinë marrin kartën? Dhe tani fakti që ne edhe dje u sollëm qetë, nuk u përplasëm fizikisht, nuk do të thotë se aty tani do hajde të bëjmë grush kush fiton i parë. Nuk jemi në periudhën para historike, ku zihen liderët me njëri tjetrin dhe fiton ushtria e liderit që gjuan më shumë. Jo, unë jam Alba Lishani, bëni subscribe për të parë të gjitha videot në kanalin e YouTube të A2CNN.